Presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel tha të ai të se mbështeti din për të organizuar një konferencë ndërkombëtare për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. A i bërë i komente para fillimit të samitit dy ditor të bashkimit Evropian, ku pritë të, të diskutuot mes tjera shë dhe për situatën e në Kosovë dhe procesin normalizimit të mardonjive Kosovë-Sërbi. Doa të themë se mbështesim edhe idin sa më shpejt të jetë mundur për të organizuar një konferencë me disa vende antare shumë aktive të bashkimit Evropian për të mbështetur të gjitha përpjeket e ndërmjetësimit në bashkendim të ngush me shtetet bashkuara, sepse kohët e fundit kemi parë disa vështërsi duke u bërë arsye për përshkazim dhe mendoj se ka ardhur koha për të pasur një çasje globale, ka ardhur koha për të bërë hapa të qartë në normalizim tha zoti Michel. Idem për një konferencë të nivelit të lartë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë ka përmendur edhe kryeministri shqiptar Edi Rama gjatë takimeve të fundit të tij me zyrtarët evropianë në Bruksel. Diplomacia përëndimore është vë në përpike për të gjetur një dalje nga kriza në verit Kosovës. Shtetet e bashkuara në bështesi një plan të repik është të paracitur nga bashkimi Evropian për shtensionimin e situatës që përfshin pëzullimin e operacioneve policore në afërsit të ndërtesave komunale me përfundimin një koshëm të protestave, shpallin e zgjithave të reja komunale me pjesmarin sërbet Kosovës dhe një këtem në dialog për zbatimin e marveshës së horit. Shefi i diplomacisë evropiane Josef Borrell ka thënë so se do të kërkojë ngollëhcit e vendeve të Bashkimit Evropian, mbështetjen e tyre për të vazhduar turisnin ndaj palëve për të shmangur përshkallëzimin dhe për të kthyer në normalitet. The the last one and the first council... Shtetet anëtare kanë vendosur që masa duhet të ndërmirren ekonomikisht dhe politikisht në mënyrë që të bëhet e qartë se nëse nuk kontribuojnë për shtensionimin, do të vjen me kosto, thaj. Bashkimi Evropian ka paralajmëruar se gjatë javës do të shpallë masa ndëshkuese për Kosovën si rrjedhë mos ndërmarrjes së hapave që janë kërkuar për të ulur tensionet në veri të Kosovës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti duke komentuar mundësinë për vendosjen e masave të prezantuara nga Komisioni Evropian, tha sot se Kosova është partner i dalati më i sinqert dhe i qëndrueshëm i vlerave evropiane në rajon për zërin e Amerikës Leonat Shehu, Prishtinë.